Infeksioni i koronavirusit ka provokuar një tronditje të madhe globale në të gjithë botën. Ka lindur fillimisht burimin e kanë një qytet kinez në një treg baktish. Për herë të parë u ekspozua ose të paktën u zbulua në fund të dhjetorit të vitit të shkuar dhe prej atij momenti deri më sot ka shtrirë në pothuajse të gjitha kontinentet, janë mijëra njerëz që janë infektuar. Janë më tepër se 2500-2600 vetë që kanë vdekur, janë viktima të kësaj infeksionit të ri, koronavirusit. Ne e kemi edhe shumë afër në Itali, po flitet edhe shumë në Shqipëri këto ditë, ka një lloj paniku. Kjo është arsyeja që unë kam ftuar një person që është, nuk e di, sipas meja është një nga njerëzit e duhur për të folur për këtë gjë. Të paktën është një nga njerëzit e duhur që mund na japi informacionin e duhur, por edhe mbas Najada Çomos, shumë faleminderit që jeni këtu. Faleminderit. Unë do të kem përsëri një doktor tjetër që është Lorenza Shorva, do të flasim përsëri për këtë punë, po do përpiqem të flasim për një kënd tjetër shikimi, po së dëgjoj ku vi radha Lorenzit do të thonë është i ftuar i dytë. Profesoresha Najada Çomos, shefe e shërbimit infektiv, unë e di që ju keni qenë shpesh në studio televizive, keni qenë shpesh? Së fundmi. Ka qenë biseda pak a shumë monotone, të njëjta? Të dashura. Po të njëjta, nuk se ndryshojnë shumë nga njëra tjetra. Pak të ndryshme. Pak të ndryshme. Okej, okay. Unë shpresoj që kjo të jetë shumë ndryshme, megjithëse nuk e di se si mund të jetë ndryshme, sepse fenomeni është një. Ka kundërshtrime të ndryshme. Mm-hmm. Ka konceptime të ndryshme. Jo, ju jeni frikësuar? Ja. Jo. Pse? Ja. Njëse po vdesim? Duke qenë se unë kam vite që punoj në një shërbim që përballet me shumë lloj infeksionesh, që janë infeksion i veçantë. Jo, që janë edhe vdekje prurëse, ato infeksione që ne ballafaqohemi në përditshmërinë tonë, natyrisht që unë ndihem shumë pak e friksuar se sa personat e tjerë, por nuk mund të them që jam zero e friksuar. Pra, kalova në anën tënde duke thënë që jam pak e friksuar. Si individ, jo si profesioniste. Jo, unë mendova që ju do ishit edhe çik më shumë e frikësuar, sepse kam lexuar që virusi është një virus i panjohur, i pahasur ndonjëherë, edhe një gjë e panjohur edhe një mjek e trembull. Nuk është fare e panjohur, është evidentuar që në vitin 1960 ka ndryshuar mendje gjatë rrugës në kuptimin e ndryshimeve genike që ka pësuar dhe ndryshimi fundit i takon në, po themi, nëntorit të vitit kaluar që ju përmendët. Ndaj, quhet një virus i ri agresiv, brenda familjes që ai ka qenë, dhe për shkakun se ka përhapur atë që quhet epidemia masive në Wuhan, që është epiqendra e smundjes, dhe natyrisht, duke qenë Kina një vend aq i madh, pati të mundur që ta menaxhoj, por edhe të përhapet kjo infeksion në Kinë, dhe globalizimi i botës, pra lëvizja e njerëzve, shoqërohet me lëvizjen e viruseve apo të gjitha mikrobeve, dhe më lejo të them një shprehje të një nobelisti francez, Luc Montagnier, që ka qenë një nga zbuluesit e virusit HIV, i cili ka thënë: në 2008 tha, mbar njerëzimi do përballet me infeksione të ndryshme si pasojë e globalizimit dhe sapo mbaron një infeksion në kthesë do ndeshi një infeksion tjetër. Ah, që ka parashikuar? Është parashikuar. Po. Është gjallë ky doktor, është shqiptar? Unë besoj se po, se 2008-ën është nobelist. Kështu që pak vite janë dhe me gjasa mund të jetë gjallë. Po, jo, ju, okay, ju jeni friksuar në masë dorë, sepse jeni mjekë edhe ata kuptoj pse. Po njerëzit kanë të drejtë të kapen nga paniku? Natyrisht njerëzit kanë të drejtë të kapen nga paniku, por njerëzit duhen informuar mirë që t'ia uzbusin panikun që ata i ka ngërthyer. Po çfarë informacioni mund t'i jepni ju, thonë që mbushëlloni mua, unë jam profesuesi mesatarja e frikës në Shqipëri. Okej, atëre. Cili informacion do mbushëllon dhe mua? Informacioni është që ne nuk kemi asnjë rast deri më sot që flasim. Ju e presiononi që të ketë ndonjë rast? Sot deri tani. Nuk është zbuluar. Nuk është zbuluar asnjë rast dhe është kërkuar. Po është kërkuar, pra është kërkuar për ta gjetur. Çdo të thotë është kërkuar. Ju nuk e përmendët kot Kinën dhe ne duhet të qëndrojmë pak te Kina sepse aty është fillesa që ne gjithë bota u organizua. Ne e kaluam provën e parë dhe vazhdojmë të jemi në provë me Kinën për arsye se Kina nuk është mbyllur.
është gjithë pjesa e Azis, është Korea, është Tajlanda, pra gjithë pjesën e Azis e ke me numër të shtuar rastesh me infekcion nga koronavirusi. Që do të thotë? Duke se Turqia atë pikun e kalon, kishte një rritje eksponenciale pastaj. Eksakt, pastaj shumë. Dhe sepse vetë infeksioni, sepse dal pak nga pyetja juaj, vetë infeksioni do bëjë një kurbë të ulur për shkak të sezonalitetit. Do të thotë që viruset stinor të kësaj kohe me ngritjen e temperaturave do kesh një kurbë të ulur të këtyre infeksioneve me natyrë virale. Ajo që u përmendët pak më përpara që paniku, natyrisht që kur ti lexon për ditë lajme, për ditë një i vdekur, 2, 5, 7, 10, natyrisht që kushdo nga njerëzit friksohet. Gjithë ideja është që sa e rrezikuar është popullata shqiptare dhe a ka mundësi popullata shqiptare të mbrohet dhe a ka mundësi popullata shqiptare të mjekohet. Pra gjithë pjesa kjo është që a ke mundësi të mbrohesh dhe a ke mundësi që nëse do sëmuresh, të kesh mundësi që të mjekohesh në një institucion brenda vendit tënd. Atëra? A mund të infektohet popullata shqiptare? Po, duhet themi së pari që a mund të infektohet? Po. Nëse ti je rezident i atij vendi, pra i vendit ku ke vatrën e nxehtë në Itali apo vatrat aziatike që unë i qëndroj fort vatrave aziatike, sepse ato më duken bumerang shumë i madh për popullatën shqiptare, sepse duke ulë vëmendjen, duke ulë vëmendjen nga ajo popullat dhe duke çuar alarmin te pjesa e Italisë, ti rrezikon që të rish me vëmendje të madhe këtu dhe të ulësh vëmendjen nga i vendi që është me risk të lartë. Popullata shqiptare sigurisht që ka të drejtë të frikësuar, sepse është afër. Italia është afër dhe ne kemi këmbime të jashtëzakonshme, lëvizje në të gjitha mënyrat. Nuk po hyte aeroporti sepse ke lencin me vete dhe nuk e cënoi personin. Ne dëshpërsëritëm në... Lorenca Shova do jetë pas Najadës. Se, në konfidenci thash doktorit Lenci, po është Lenci do flasi për të pjesë, dhe unë jam për të folur për pjesën që nëse dikush dyshohet si infektuar në koronavirusi, a ka mundësin për të identifikuar në Shqipëri dhe a ka mundësi për të mjekuar në spitalet shqiptare. Atëherë do të rresh nëse dikush ju vjen edhe ka simptoma të zakonshme të gripit. Jo, si e kuptoni që këto nuk janë simptoma gripit zakonshëm, po janë simptoma të koronavirusit. Unë kam parë njerëz që janë me grip sot, sot. Po, dhe ka plot. Sot do flasim, po. Dhe ka plot dhe sot. Atëherë, informacioni i parë që ne kërkojmë është historia e udhëtimit që personi ka. Pra, nëse një person vjen, po themi nga Wuhani, atëherë katërsipërisht ai dyshohet së pari për infeksion nga koronavirusi. Nëse personi vjen nga Saranda, vjen nga Vlora, vjen nga Kuksi, natyrisht vjen nga Tirana, ne nuk kemi asnjë dyshim që personi mund të jetë infektuar nga koronavirusi, sepse nuk kemi rast të parë të identifikuar në Shqipëri me infekcion nga koronavirusi. Se nuk mund ndodhë që periudha e inkubacionit të njëri mund të jetë më e ngadalt, procesi inkubacionit më e ngadalt se sa procesi inkubacionit e tjetri që e ka marrë nga i pari. Mund ndodhë kjo? Tani inkubacioni është situata e heshtur e asaj që ti ke marrë dhe nuk e shpalosur asnjë lloj shenje klinike. Pa. Ne këtë moment nuk e kapim dot nga ana mjekësore që të identifikojmë një person i cili është në periudhë inkubacioni. Sepse jemi në një fluks të madh popullate. Pa i ka fuqi infektive, ai që është në periudhë të heshtur inkubacioni, ka fuqi infektive? Patjetër. Patjetër, po jo potencial shumë i madh. Për arsye se personi që është i smur, pra që ka kollën, spërklat, teshtimat, ai është më potencial për të dhënë ngarkesë më të madhe virusesh të ty, sesa një person që është në periudhën e inkubacionit. Por personi që është në periudhë inkubacioni, natyrisht që nuk mund të anashkalohet, por edhe nuk mund të ekzaminohet, sepse është në periudhë inkubacioni. Kështu që dalim te pyetja juaj, te cili rast dyshojmë ne sot? Ne dyshojmë sot vetëm te një person i cili ka histori udhëtimi në ato vende ku janë pika të nxehta të infeksionit nga koronavirusi. A nuk ka arsye të tjera që mund të dalin gjatë ekzaminimit, ha? Me fjalë vetëm jo, kjo është. Sepse nuk e kërkojnë si ekzaminim nëse nuk kemi dyshim nga ana epidemiologjike. Pra, nëpërmjet lëvizjes që ka bërë ky njeriu nga një vend i caktuar për të ardhur në Shqipëri. Pra, nëse një njeri vjen, po themi nga Suedia sot, ne nuk mund të kërkojmë testin për koronavirus, pra COVID që e ka marrë emrin zyrtar sot, sepse vjen nga një vend që nuk ka raste ose ka një numër minimal rastesh që po thuaj se i ka të mbyllura sot që jemi duke folur.
Pra, së ndryshe i bie që gjithë bota të shkojë të ekzaminohet, sepse tërë bota është në lëvizje. Jo të gjithë lëvizje, naturisht, po pjesa më e madhe lëviz. Ata që lëvizin janë prurës të këtij virusi, dhe i bie që ti gjithë popullatës të bësh për ditë ekzaminimin nga koronavirusi. Ne doktoresh, shohim edhe që po ndodh në Itali dhe ne e dimë shumë mirë, aty ka viktima. Mirë, po nga anë tjetër, në të njëjtën kohë ne dimë mirë që Italia është një vend i fuqishëm, shumë si shteti i fuqishëm, me mjekësit të mirë, me resurse të mëdha. Shumë. Edhe paniku që ekziston në Shqipëri, edhe që është çik më i madh se vendet e tjera, besojmë lidhet edhe me faktin që këtu nuk ka besim se mjekësia jonë, sido që mjekët i kemi fantastik, edhe këtu s'po bish akas, po them se ju kam jo, po i kemi shumë mirë. Faleminderit. Mjekësia në tërësi, pjesa jo humane e mjekësisë, ajo nuk është nivelet e Italisë. Dhe... Atëre, përsa i takon pjesës humane, në atë vënd që unë punoj edhe shërbej, ju ja u them me shumë sinceritet që ka një humanizëm të jashtëzakonshëm. Dhe sot, që ne flasim, ju përmend frikën. Ata njerëz janë që punojnë në shërbimin efektiv, janë njerëz e gjithë të tjerët dhe edhe ata kanë të drejtë të friksohen, por ata në plan të parë kanë pjesën për të punuar dhe kjo nuk është vënë ndonjëherë në diskutim. Pyetja që bëhet juve që popullata shqiptare ka skepticizëm kashi asaj që a do mjekohen dot në vendin e tyre nëse personat shërohen, infektohen. Shërbimi që unë mbuloj është shërbim kombëtar me një grup shumë të mirë specialistësh. Unë, si një prej tyre, kam qenë dhe në Itali për të kualifikuar para pak vitesh, pikërisht në Spallanzani, aty ku identifikua dhe u bë mundur gjetja e virusit në laborator. Kështu që e kam shumë mirë atë eksperiencën për kur ishte gripi i derit, në vitin, besoj, si vit më kujtohet dhe... Asu se mërma, dhe hamë skranci. Është i vonshëm para 2013-ës. Dhe aty ishte, unë kam parë një eksperiencë shumë mirë dhe si thuash, kur ti vjen me një eksperiencë të mirë që e ke bërë në vendin tëndë dhe e ke parë natyrisht në nivele më të larta, si që është Roma, atëre ti thua që unë pa diskutim merem edhe me këtë lloj infeksioni, sepse ne përderisa merem me gripin që ka problematika dhe gripi është smundje e lehtë për shumë njerëz, për mua jo. Gripi nuk është smundje e lehtë, sepse unë i shoh anën më të keqe gripit, në kuptimin e shtrimit që bëhet në spital, të rëndesës që ka një person i cili smuret nga gripi, apo natyrisht duhet dini që gripi ka shënuar jashtëzakonisht vdekje në botë sot. Dhe votë bësh peshore, kush ka dhënë më shumë vdekje, duhet di që bumin e ka bërë gripi me gjithë sëmundje e cila ka vaksin, që do thotë një pjesë e popullatës ka arritur të mbrohet nëpërmjet vaksinës. Unë lexova një koment të dikujt dhe ai përpëz zhdramatizuar situatën. Ndoshta e bënda qëllimisht, ndoshta edhe jeshtë i trambur si të gjithë. Pa i thoshtë që vjetë, a ishte britanik, vjetë në Britani ishte një paska qenë një periull gripi, unë nuk e di, apo ka shdo vit? Shdo vit. Vitë e shdo, në më thënë, shdo vit kemi grip. Edhe i thoshtë që në periull në gripi në Britani në madhe, pati 230 viktima, dishka të fillë. Shumë të tepër, bide. Shumë të tepër. Ndërsa sot nuk kemi asë viktimë britanike, asë në Itali janë pak viktima nga koronavirusi. Kështu që nuk është, mos e dramatizoni shumë. Dhe, për shembull, një mesazh që mund t'i japim është që 98% e personave që smuren nga infeksioni nga koronavirusi shërohen. 98%. 2% shkojnë drejt vdekjes. Dhe, cilët janë personat që janë më të rrezikuar, ka vlerë për ta thënë, janë personat që kanë sëmundje kronike, kryesisht të mushkrive apo të zemrës që e kanë si thua themrën e akilit shumë të fortë për të infektuar nga këto lloj virusi dhe për të precipituar si situata në atë që quhet pamjaftueshmëria e mushkrive për të funksionuar në rrugë normale apo kur të futur në frymarrje drejtuar. Janë terrorizuar edhe moshat e thyra, jo se përmendë, e kupton? Jo të thyrat, ka një gjë që në krasim me turizmin botëror, ne dim që edhe ju keni lëvizur, ja Shqipërie, pa tjetër, shumë njerëz kanë lëvizur, dhe ne shikojmë grup mosha geriatrike, pra mosha shumë ndaj që bëjnë turizm. Popullata shqiptare, akoma nuk e ka arritur këtë loj, po themi emancipimi, apo këtë loj mundësie financiare, për të shëtitur botën në moshat mëdhaja. Pra si thuash, kjo mosha geriatrike në Shqipëri nuk lëviz kaq shumë.
duke mos lëvizur kaq shumë, është më pak e riskuar se sa italianët, po themi, por ama grupmosha që është më aktive në lëvizje mund të jetë prurësia e atij virusi për këta persona. Kështu që andaj mund të japim një mesazh për popullatën sot që deri sot që flasim, ne nuk kemi asnjë rast, kur themi tani, sepse ne mund të kemi një rast mbas një ore, dhe e dyta, ka struktura që menaxhojnë situatën. Nuk po i prapë të zona e Lenci, se më duhet fillojnë nga Lenci, pra nga aeroporti, dhe po e lë bosh të pjesë, dhe po them që gjithë task force e ngritur, e drejtuar nga ministri i shëndetësisë, është që të gjitha halkat i ka të mbuluara për të bërë aq sa mundesh për popullatën tënde. Unë dal te spitali për të qenë më konkrete. Spitali ofron një shërbim shumë të mirë për ta persona nëse do të smuren, dhe gjithkujt mund të lindë pyetja, pse them unë shumë mirë për një gjë që s'kam provuar akoma? Sepse në fund fundit është një spital që ka një eksperiencë shumë vjeçare dhe spitali nuk e fillon historinë me mua, unë kam qenë një pjesë që kam punuar si gjithë të tjerët, aktualisht në pozicionin drejtues, nuk është e drejtoj dhe nuk punoj me të smurët, kështu që unë kam shumë qartë se si do ecë situata në spital nëse do vi 1, 2, 3 apo 5 raste të infektuar nga koronavirusi. E dini pse jeni të pabesueshëm jonë, sepse ka shumë njerëz që duke dëgjuar thonë, ne ata flet për ndjenjën e tyre, domethënë nuk mund të thotë ndryshe, sepse ajo është aty për të përcjellë pikërisht mesazh. Ndryshe, përgjegjësi për të që them. Unë mbaj përgjegjësi dhe e them me përgjegjësi profesionale shumë të madhe që në atë shërbim ku unë punoj, ka një urgjencë, ka dhoma izolimi, ka pavione që janë me bokse, pra me tualete brënda, me dushin që janë element minimal për një person që mos dali nga dhoma, e treta ka një repart terapie intensive me standarde shumë mira, dhe naturisht ky është plani A që ekziston nëse do kemi persona të infektuar nga koronavirusi. Nëse do kemi situata me shtim të numrit të popullatës, naturisht që ka plane më të mëdha për menaxhimin e këtyre personave. Si ndodhë, nëse njëri kapet nga koronavirusi, a izolohet nga të vetët, komplet, që se shtrojt e ju, a i... Pa tjetër. A i nuk të akon do të asë njëri të vetër. A përsi bëhet fjallë, dhe më thënë, a i izolohet në mënyrë absolute, a i dhe në dhomë ri izoluar. Për aq ko, sa i do stabilizohet apo përmirësohet nga ana mjekësore, dhe përsa ko, a i do negativizohet. Dhe një pyetje e rëndësishme është që a bëhet ekzaminim në Shqipëri për infeksionin e koronavirusit, po bëhet në Institut Shëndetit Publik me standard besueshmërie i certifikuar si laborator, që do thotë popullata që është skeptike dhe kjo pjesa duhet di që ka një vend pritës, ka një vend që e mjekon dhe ka një vend që e izolon, dhe më mbrapa të themi që të kemi sa më pak viktima nëse do të ndodhi. Doktore, unë e thashë që edhe kjo nuk është vetëm opinioni në personal, ku vjen puna tek pjesa humane e sistemi shëndetësisë, njerëzit janë besim plotë, sepse kemi mjek të mirë. Mirë po, kur shofin në Itali, apo në Britaninë e Madhe, apo dhe në Kinë, shofin doktorë të veshur me ato kostumet mbrojtëse, me maska që janë, duke sur janë maska ndryshme, janë ato maska të thjeshtë që vëmë në. Janë të ndryshme, janë. Për sepse bëjnë filtrin e virusit që mos kalojt të këfrymarja të i personi që është duke shërbyer. Ne këto si kemi? Ne këto i kemi. A i kemi? Absolutisht po. Sot që flasim... Kam parë asë njerën të televizor. Doktor shqiptar me... Ato nuk mund t'i veshësh në qoftë se ne kemi. Do dalë rasti i parë? Absolutisht. Pra duhet dalë, ne kemi veshur disa herë, për arsye se kemi pasur 8 raste të dyshuara, për të cilëve ne kemi kaluar atë provën që quhet në gjuhën mjekësore që të jenë ndeshur, e kemi menduar po, sepse kur vjen e mendon po, mbasi ka dalë ekzaminimi negativ, atëherë jemi zhveshur nga ato rroba dhe rrobat që po flasim i kemi aktualisht gjendje në vendet përkatëse të punojmë. Rrobat në ato video apo imazhe që keni parë, sepse rrobat janë prodhohen, nuk prodhohen nga Shqipëria. Ato prodhohen në një vend caktuar dhe edhe ne kemi marrë nga ato vende që janë prodhuese të këtyre rrobave. Pra i kemi. Okej, vetëm se shof edhe njerëzit në rrugë, në Itali, megjithëse Italia është vendi më i prekur tani. Shof njerëzit dalin jashtë, janë me maska, këtu s'ka maska, shkojnë njerëzit për farmacira, kjo s'është puna juaj, po. Nuk e arsye të mbash mask në qofse nuk ke një person përballë që është i smurë. Pra, nëse je duke ecur në rrugë
dhe nuk ke asnjë person që është i smur, nuk ke arsye për ta mbajtur maskën. Por maska mbahet. Ne nuk e dim, mund japim dorën dikujt. Duan dhe, domthonë, tani ka arkoha që ta shmangim pak atë dhënën e dorës për shkak të kësaj situate virale, të ruajmë pak kushtet higjienës sanitare personale. Gjumë dha dorën, ma kur ta kam. Ti ma dhe me zorë, nëse unë të dhash... unë të dhash të mamë, sëpse... Se përgjithsisht nuk e me dorë njës, dhe? E kam prirën, mos të japë për të mësuar pak që të frenohen pak nga dhënja dorës në këtë situatë që jemi, pra të shtive u kollite, dora mbetet një burim, pra të shmangen ca element dhe dalë për sërit e maska. Maska nuk përdoret në qofë se nuk e përbalë një person të smur, se ndryshe nga se mbrohesh. Pra, ti shikon njerëz me maska në rrugë, sigurisht që është e drejta atyre ta vënë atë maskë, po duke ecë në rrugë, ti mbrohesh nga ndotja e ambientit dhe jo nga virusi korona që do jetë diku në qarkullim, po jo në Shqipëri. Çfarë këshillë është do dhjep një publiku shqiptar që të mbrohet nga koronavirusi? Pa. Një është kjo, dorën të hapni me karar, me kujdes. Pra, ruajtja e higjienës. Larja sa më shpesh e duarve që duket si një gjë e vogël, por në të kohë është duke u cituar fort nga mbarbota. E treta, nëse je një qytetar që ka ardhur nga një vend i cili ka raste me infeksion nga koronavirusi, deklarohu. Dhe do dini, deklarim do thotë që... Edhe kur nuk ka simptoma. Edhe kur nuk ke simptoma, telefonon në 127, e cilat 127 është urgjenca kombëtare, e cila ka një personel të trajnuar, dhe ajo të merë informacion që çfarë ke nga ka ardhur, dhe 127 është ajo që e bije personin në shërbimin infektiv. Dhe në qoftë se e bije 127 si rast të dyshuar, pra urgjenca, është numri i urgjencës, në qoftë se e bije urgjenca me këto kritere, edhe ne që jemi pala pritse, jemi të veshur, dhe presim atë personin të veshur, sepse po diskutojmë që po presim njëri i cili është i dyshuar. Konferma e laboratorike, ju them të vërtetën, vjen shpejt, vjen brenda 8, 10 apo 12 orëve. Dhe besoj e kuptoni që ka qorë janë të vlefshme për të thënë një personi që e infektuar apo jo nga koronavirusi. Një rast i dyshuar ne marim masa që është, pra një rast të dyshuar në marim masa që është. Dhe dyshim deri më sot në Shqipëri nuk kemi për të thënë që na jata që po vjen nga Vlora, nga Saranda, nga Tropoja, është infektuar nga virusi korona. Unë do kisha shumë dëshirë, shumë qejf që ju të testoheshit me sa të zotë jeni, por nuk ka rrugë tjetër për të testuar vetëm kjo vjen smur, a? Pa tjetër. E kemi kaluar provën. Kjo ka kosto. Jo, e kemi kaluar provën në kuptimin e testimit që si a jemi gati për ta bërë veprimin karshi një personi. Se çfarë prova keni kaluar? Në erën që se 8 persona, dy të parët ishin persona që kishin temperaturë dhe vinin nga Kina. Dhe ishin persona me risk të lartë në këndvështrimin ton nga ana mjekësore. Pra u veshëm, personi ushtrua, personi mori mjekim dhe rezultoi me një grip A, që është gripi normal. Por në masat i morëm, pra ne e kaluam provën e testimit që u veshëm, u gjveshëm, shërbyem, patëm frikë, morëm masa, kështu që e kemi provë të kaluar. A do kemi frikë në përsëri nëse do kemi një fluks të madhë njerëzish, detyra dhe adrenalina e punës në bizotron bi pjesën e frikës në fushën mjekësore. Dhe që ju inspironi besim, si pamje, si në nga mëra si flisni? E kam profesionale, nuk është se e kam bërë vetëm për këtu e juve. Oke, unë një falenderoj shumë gjeshit këtu. Faleminderit juve. Edhe ju dojeni dhe studiët tjera, unë e thashtë në fillim bisedës, keni qenë dhe dojeni studiët tjera, edhe më mbujtojt duktoresh situata e tërmetit, kur në studiët televizive filluan të shfaqeshin profesionistët, ekspertët, dhe ato ditë u bë personajit ditës një zonjë, një grua, një inxinjere. Shumë mirë, Boza. Boza. Dhe unë kam shtypin që ju po merë një pozitë në vëndin e saj. Jo, shumë e vështirë, shumë e vështirë të marë. Por në fakt ishe gjë bukur sepse ekspertët, by definition, e pëton të ngushëllojnë, sepse ata e në ekspertë, dhe njërë gjithë shpje thonë, prisa, kuj di gjërë, kuj nuk është një politikani budala, po analisti budala, që fletë broqë këllë akotë. Po kuj është njërë një di gjërë, dhe në këtu kuptin luar një rol të jarë zekonshëm. E shuata kënaqësi të ardhjen në emisionin tuaj dhe besoj provokuam pozitivisht për infeksionin nga koronavirusi. Faleminderit shumë për ftesën. Dhe njëri se kënaqësi që u pata këtu. Kjo është biseda që unë pata me profesoreshën Najada Çomo,
Biseda tjetër do të jetë me një kolegun e saj, Lorenz Hashorva, i cili punon në Rina sot ditë. Nuk e di nëse punon gjithmonë në Rina apo këtë ditë, do ta sqaroj me të ardhmën në studio. Me të ardhmën, ai këtu, do unë e përshëndes dhe salutoj. Do të flasim përsëri për këtë gjë, po sigurisht në terma të tjerë që obligohen nga fakti që Lorenz Hashorva punon në Rina, aty ku bëhet kontakti i parë midis atyre që potencialisht mund të kenë marrë virusin në një vend tjetër dhe potencialisht mund të sjellë në Shqipëri.